Njohësit e proceseve politike vlerësojnë se mos pjesëmarrja e kryeministrit Albin Kurti në këtë takim jo formal në Tiranë jep sinjale të vetë izolimit të Kosovës. Sipas tyre, raportet mes kryeministrave Kurti Rama nuk duhet të ndikojnë në konferenca të nivelit ndërkombëtar, derisa Kosova në vazhdimsi e ka përkrahur procesin e samitit të Berlinit. Më shumë i sjellim dëm vetvetes në një farë mënyre, duke u vetë izoluar ose duke qenë tekanjoz në thojza në iniciativat cilat vetë i kemi preferuar, vetë i kemi përkrahur. Baraliu shpjegon arsyen përse është me rëndësi që Kosova të jetë pjesë e takimeve të tilla. Pjesëmarrja në tetor nuk diskutohet, në qoftë se edhe aty nuk marrin pjesë, atëherë ne po vetë izolohemi, saktësisht dhe tërsisht. Ndikimin e raporteve Kurti Rama në politikën shtetërore, i cilëson të dëmshme për vendin, analisti Artal Muhaxhiri. Po është shumë e dëmshme edhe e palogjikshme që problemet personale, krejtësisht të shpifura që i kanë kryeministri Kurti me kryeministrin Rama, të projektohen edhe në nivelin ndërkombëtar. Pavarësisht se takimi ishte jo formal, ai thot se bojkoti nga Kosova e dëmton imazhin e vendit. Çdo pjesëmarrje e kryeministit Kurti si i barabart me liderët e rajonit vetëm sa fuqizon rolin e Kosovës, por unë shpresoj që në tetor, kur të mbahet takimi, kryeministri Kurti do të marrë pjesë. Si pas tyre, kryeministri Kurti duhet të marrë pjesë në samitin e Berlinit, i cili do të mbahet në muajin tetor në Tiranë, duke e përfaqësuar Kosovën si vend të barabartë.